Ato quhen bjeshkë nemune. Paskam gabu. Nuk je as i pari, as i mrami që ke gabuar dhe po gabon. Emri i vërtetë i bjeshkëve tona është bjeshkët e shenjta. Armiqtë tanë i kanë quajt bjeshkët e nemuna dhe kanë qenë të nemuna për ta. Se gjithmonë kur kanë ardhë me na pushtuar, eshtnat i kanë lënë këtu. I kanë lënë kokat këtu. Për bjeshkët e shenjta flitet edhe në hartat tona të vjetra shqiptare. Në cilat harta? Hartat që ruhen në Vatikan. Me gjithë mend e ke? Por një mend, në Vatikan atje ruhen. Pse nuk e kanë publikuar anekënd botës, këtë nuk e di. Por që janë atje, atje janë. Atje shkruan. Malet e shenjta pjesë e pandarë e Alpeve shqiptare. Po ti je historian? Nuk kam mujt me kry fakultetin e historisë. Vitin e fundit më larguan nga fakulteti. Burgosën e më gjykuan si irredentist. A din ti çka do me thonë irredentist? Ça të them? Sikur e kam dëgju këtë fjalë, po s'jam i sigurt shumë. Lun me mua. Ke drejt që po qesh.